Konsumoi një sasi tabletash transportohet me helikopter drejt Tiranës 12 vjeçaria nga Adelvina. Pas ditën e sotme është sjell nga familjarët në urgjencën e spitalit të Sarandës një vajzë në gjendje të rënduar. Mësohet se 12 vjeçaria me inicialet IH nga Adelvina u soll në spital nga familjarët e saj. Ata u thanë mjekëve se e kishin gjetur vajzën në shtëpi në gjendje të rënduar. Vetë vajza ka pohuar se kishte konsumuar nga ilaçet që i përdorte një pjesëtar i familjes. Sipas bluzave të bardha mësohet se 12 vjeçaria të ketë konsumuar Deparkin që përdoret për persona me Parkinson. Menjëherë ju bën gjithë analizat e nevojshme dhe duke qenë se ishte mitur u transportua me helikopter drejt Tiranës.